Këto janë zgjedhjet ku ndeshet qytetaria me kleptokracinë. Do fitojmë. Ma, goni ma. Ishtë? Në kërë në njëtë. Mo më duhet me shkërë pak atje. Ku më? E bulqiza. Ne thami për shkërë për manandër mu. Këto janë zgjedhjet ku ndeshet qytetaria me kleptokracinë. Do fitojmë. Ma, goni ma. Ishtë? Në kërë në njëtë. Mo më duhet me shkërë pak atje. Ku më? E bulqiza. Ne thami për shkërë për manandër mu.